Një ngjarje rënd trondit Xhilanin gati 3 muaj më parë. Atje zyrtarja policore privoi nga jeta 4 anëtarët e familjes së saj e më pas kishte vrarë edhe veten. Por edhe pas gjithë kësaj kohe rrethanat se si kishte ndodhur ngjarja ende nuk janë zbardhur. Pavarësisht kësaj për ta ndriçuar këtë rast janë angazhuar Inspektorati Policor i Kosovës. Bazuar në të gjetrat e deritashme dyshohet se Valdete Blaca në stacionin policor kishte vjedhur një palë qelsa. Pas kësaj ajo kishte hapur kasafortat ku ruhen armët e nga aty kishte marrë revolën me të cilën kishte ekzekutuar babain, nënën, dy vëllezrit dhe në fund kishte vrarë veten. E Inspektorati Policor më pas kishte suspenduar 4 zyrtar policor përfshi edhe komandantin e stacionit. Por kallëzim penal është ngritur për vetëm njërin nga ta. Ky kallëzim penal është dorëzuar kundër zyrtarit policor me inicialet GPK i cili është përgjegjës për ruajtjen e armëve. Hetuesit e IPK-s dyshojnë se pikrisht këti zyrtari policor janë marrë qelësat nga Valdete Blaca. Dyshimi jonë është zyrtari e ndjeri ka marrë qelësat, ndoshta edhe pa vedijen e zyrtarit policor, mirë po ka përputhshmëri mes ekzaminimit qelësave të ndjerës, tani më ndjerë dyshuamës Valdete Blaca, edhe qelësave që janë gjetë stafit civil. Udhëheqësi i departamentit të hetimeve Burim Raçi thotë se kanë pasur telashe ta identifikojnë të ndjerën, duke hyrë për ta marrë armën për një arsye. Fatkeqësisht në atë pjesë, ajo pjesë nuk është mbuluar për kamerave të stacionit policor. Kjo edhe na ka në farë formë na ka hendikepu për shkak se sikur të kishin qenë kamerat, kishin qenë shumë lehtë edhe me evidentu ose mundoll ajo vetë ka hi dhe ky stafi civil nuk e din hiç. Ndërkohë IPK nuk ishte arritur që të gjej prova për 3 zyrtarët e tjerë që të argumentojnë për fshirjen e tyre në këtë rast, por ata janë si të dyshuar në prokurori. Por pavarësisht kësaj bazuar në intervistimet e palëve që ka bërë IPK, zyrtari policor GPK kishte bërë kërkesë te komandanti Alban Ramushi që vendi ku ruhen armët të jetë më i sigurt. Njëti ka thonë që shumë shpejt do ta rregullojmë atë çështje, për shkak se on nuk janë vend sigurt dhe dosjet e personelit për shkak se janë përgjegjësi e zyrtarit, do të jemi të gjitha në vend dhe do ta rregullojmë. Mirë, po nuk është rregulluar asnjëherë. Ndërkohë vetë udhëheqësi i këtij stacioni policor në deklaratën e dhënë para hetuesve të IPK se kishte mohuar se kishte marrë një kërkesë të tillë me shkrim. Kur e the me përgjegjësi morale dhe penale se i njëjti kur nuk më është ankuar mua direkt, as përmes zinxhirit komandues për një gjë të tillë. Po ashtu jam interesuar për mënyrën e pranimit të dorëzimit të armëve, ku e kam pasë gjithçka, ka qenë në rregull në bazë të 16 të rregullores së policisë për ruajtjen e armëve. Ndërkohë trupat e pajet të antarëve të familjes Blaca i kishte tërhequr Instituti i Mjekësisë Ligjore. Por ndonë se kanë kaluar gati 3 muaj nga dita e krimit, ky institut ende nuk ka dërzuar raportin autopsis në prokurorinë themelore në Xhilan. Një gjë të tillë kanë konfirmuar nga ky organi akuzës.